qindra banor të Rekës të ardhur nga të gjitha trojet shqiptare janë kthyer në vendlindje. Takimi i përvitshëm në krahinën malore alpine është kthyer në një traditë. Pas një dekade, takimet e Rekës së epërme kanë hyrë në një fazë të dytë të cilësisë dhe perfeksionizmit, ku qëllim është ruajtja e atyre që ju ka lënë të parët. Kujdes të veçantë duan të kushtohet ruajtjes së traditave të dasmës së Rekës së epërme. Ky manifestim, e sidomos dasma e Rekës së epërme, të institucionalizohet edhe të vendoset në patronatin ose në kujdesin e shtetit Republikës së Maqedonisë së Veriut. Shoqata kulturore Reka e Epërme bën bashkë jo vetëm banorët e zonës, por edhe qindra artistë të ardhur nga Dibra e Madhe, Dibra e Vogël, Gostivari e Shkupi. Se Dibra nuk është vetëm Dibra, por Dibra është halam halak, Dibra është edhe jashtë Mavrove të gjithë. Për shkak të migrimit sezonal ose të përhershëm në rajonet e afërta dhe jashtë vendit, në kërkim të punësimit dhe për kushte më të mira jetësore, kjo krahinë është populluar shumë me kalimin e kohës, ndaj edhe takimet e banorëve çdo vit me njëri tjetrin janë shumë të rëndësishme për të ruajtur gjuhën dhe kulturën. Të gjithë së bashku këtë manifestim ta institucionalizojmë me qëllim që vitet e ardhshme të jetë edhe më i madh edhe më madhështor. Tu është kultura, tu është tradita. Reka e përme cilësohet si rajoni më i madhi Dibrës, me shumë në rajone të përqëndruara rreth qytezës në të dy anët e kufirit shqiptaro-maqedonas.